kanë mbetur edhe 2 ditë deri në përfundim të procesit të regjistrimit të popullsisë. Këti procesi obligativ ju janë përgjigjur masivisht edhe qytetarët e komuniteteve Pakicë në Ferizaj. Sipas nënkryetarit për komunitete në komunën e Ferizajt, mbi 90% e qytetarëve janë regjistruar, kështu duke mos hezituar për ta kryer procesin. Sa i përket regjistrimit, kjo është diçka e madhe për Kosovën, sidomos për komunitetin tonë, nëse Ferizaj, po thonim për gjithë agjet, edhe në gjithashtu edhe në fshatin Dubrav, komunitetet që kanë përgjigjë 100% regjistrimit. Dhe nuk kemi pas, po thjesht në asnjë vend nuk kemi pas telashe. Vetë kemi pas vetëm për shkak diasporës, sepse kolona e komuniteteve, për komunitete, po edhe për popullatën shumë në shqiptar nuk ka qenë e cekt, tu kemi marrë shumë vrejtje nga diaspora, po për këtu në Kosovë, po mëndoj në komunën të nëvërizohet ka shku shumë mirë dhe nejmi të knash diri me tani, po me thonë 99%, po 100% ju kanë përgjith registrimit civil. Pavarësisht se nuk kanë hezituar për të regjistruar, ky proces për ta është konsideruar i vështirë. Sipas nënkryetarit, pyetjet kanë qenë të shumta e të paqarta, çka e kanë komplikuar tërë procesin. I kemi ndihmuar qytetarët sepse këtu ka qenë pak e vështirë, sepse janë 450 pyetje dhe ka qenë pak diçka shumë e rëndë për qytetarët, të përgjigjen çdo aspekt se kanë qenë disa të pakuptueshme, po vazhdimisht kemi qenë terren duke biseduar me qytetarët dhe regjistrimi ka shku shumë mirë dhe na jemi të knaqë me numërin e regjistrimit. Kemi pas raste që kemi ndërhyjë, se më të vërtej, kër i këshkuj, ke thonë dikujna 450 pytja, po 500 pytja mi janë bon, kur ka një të kërë ishi ja vetë, ka thonë hikë, në zonë e zilat të shpia, shë ka më vita ta mu 500 pytja, dhe më thonë ka qenë eron pak në aspektin dhe në aspektin dhe më thonë pytjeve të cilat i kanë bon të regjistrusit, dhe o pa ka qenë e ronë, sepse është dishtë masmiti kishë qenë, po tash kjo është krytë që në konë ka dënë me një shtepi, sepse një vojzë me shku diku më përgjegjë, apo një mokër me shku më përgjegjë, diku më një shtepi që nuk ka qenë dhe më qenë një shpiz, ka qenë pak e ronë. Në anën tjetër, mbi këqyrë si regjistruesve tha se pyetjet kanë qenë të kuptueshme. Komunitetet në fakt dheri tash, dheri ditën e momentin kër përplasim, janë registruar 99.9%. Do më thonë, kam betë vetëm edhe një shtëpi të registruar, në atë zonën ku janë bëkshirësën. Edhe pyetjet kanë qenë pak të gjata, është kënë sidru për ta, mirë po kanë qenë të kuptushme, sepse edhe registruat kanë qenë të trajnu, edhe pyetjet i kanë shtru në atë forën që ata të kuptojnë edhe të përgjigjen sa. Procesi registrimit të popullsisë ka nisur më 5 prill e do të përfundoj më 17 maj.